Sot Xhela ka ditëlindjen dhe televizioni Dasma ka bërë një surprizë për të. Shkojmë. O, përshëndetje. Përshëndetje. Urime ditëlindjen. O, faleminderit. Televizioni edhe 100 tjera. Shumë faleminderit. Dhe televizioni Dasma. Mirë se keni ardhur, faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve. Cili ka qenë urimi i parë që e ke marrë? Po natyrisht në ora 12 në mbram, nuk është urimi i parë nga nusja, edhe çika kanë rënë kanë përqafu dyja. Ai ka qenë urimi domethënë 12 natës, kur u bë data 24. Është bashkëshort i mirë, prind i mirë, Ma, ka zemrën e mirë, krejt t'mira t'i ka për mua. Faleminderit. Shumë urime për ty, shumë urime për ty, Faleminderit. shumë urime për Xhelën. Faleminderit. Faleminderit. Ai ka zovë ti. A këto, Që ti e patë më thash edhe ma herët, na u përgatitëm me dol, kem shkru kem Viber dhe dak një rësin ato në shtëpi kena me fol diçka. Faleminderit shumë, Faleminderit edhe juve, kalofshi. Xhela, po, përshëndesim. Faleminderit. Kalofshi të mira.